Çfarë do të bëje po të kishe 4000 euro? Do i bëje një dhuratë partneres? Do blije diçka për veten? Apo do i përdorje për mobilimin e shtëpisë? Ja po t'i kursejmë këto lekët duke të ulur çmimin e kësaj shtëpie nga 153.000 në 149.000 euro. Asgjë s'i kemi hequr shtëpisë, i ke prap të gjitha. Shtëpinë vazhdon ta rrafi akoma i njëjti diell. Ulesh te ky divani këtu, i kthen kurrizin e të ngroft kënaq. As nga kuzhina s'të lëviz gjë. E ke prap frigoriferin për të mbajtur ujin e ftohtë kur të kesh shumë vapë. Ke dy dhoma gjumi, një tualet me dritare, pallatin e ke të 2023-shit me dy ascensor. Qofse jeni interesuar për të blerë një shtëpi dhe kjo shtëpi të përshtatet, na kontakto në 069 254 2490.